mas mire u konën, zbohet nesa, ata tjertë me fillu edhe me vazhdu punën. Ski tjetër, e jo me kocit. Na presëm vish të mirat, gjitha të mirë me qenë. Konkretisht, diçka nuk e dima, më menojmë që diçka mirë me orë, pa morë parasysh për kujna. Qa qëllimi kemë? Na presëm të formohet një qeveri sa ma mirë. Diçka tjetër për mërësim një jetë që so, sëme. Tjetër ma shumë s'presëm, veç ishtë alla batë mirë. Po në marë, ty do të ketë, mos marë veshje, po më fund do të arritë qëllimi, do të më krykjo, se po shonë kohë e gjatë, do të më formu qeveria, këtu që është mire për Kosovën, më formu së ma shpejtë. Unë s'ma mërmendja që qeveria më unët më formu, vëzë zedhje prapë.